dyja ndajmi nga një kafe. Unë me emën, në qofë se do ulesha ose me kunatën time, do putheshim të dyja dhe miru pafshim dhe do vraponim. Zonja, në qofë se do të rikthejm dhe njërë video, të lutem, shikojmë qëndrimin e kunatës. Shikoni kunatën. Kunata ka një qëndrim të gjatë. E shikon gjatë kunatën e saj, kur ajo largohet në atë drejtim. Dhe njërë kokën. Atere, do thoni ju që është rastësi. Por tani ne do kapim detajet si profesor Begeja, apo jo? Pra, kjo është gjuha e trupit që ne themi. Pra, zonja është larguar sepse ka ditur edhe një farë shqetësimi. Ajo i ka shprehur një shqetësim të madhë. 2 ore gjysëm, nuk mund të qëndrojmë në një kafe normale, kur jemi dhe 2 zonja që banojmë në një shtëpi. Pra, me që kam kuptuar, shtëpia është e përbashkët, me prindrit e zotris, me vllajin, me kunatën, janë të tërë në një vend. Dhe premtimi që ishte thënë që shiko ti qëndro se ne do të bëjmë katin e 3-8-4, këto pasta janë fjalë për t'i thënë publikisht, po ti s'mund t'jetosh me burin katë parë me gruan tjetër, dhe ti në katë katër, këto janë fantazi të cilat besoj që askush nuk i pranon. Këto janë qëndrimi i gjatë i kunatës, këtu duhet të theksoj fort, sepse ngrën një dyshim shumë të madhë. Kunata di diçka. Kunata Musaroni është thënë vet nga prokuroria, në hetimin që ka bërë para prapë, në telefonin që ka gjetur të saj, lajmëronte në mënyrë periodike daljen, futjen në shtëpi të zonjës të ti. Pra do të thotë, ajo kishte një komunikim me kunatin, për shkak sa i dilte me tjetrën në përshkodër, që shiko, mos përplasin i gjikundi, mos përplasin i gjikundi, ajo njoftonte kunatin, dhe ka pranuar vetë. Pra do të thotë që kjo grua, nuk është një kunat e thjeshtë. Marrëdhënie të mira. Është një njeri, jo. Nuk është marrëdhënie e mirë kjo. Mirë, nuk e di. Është një njeri që di shumë gjëra. Di shumë gjëra, pra unë dua të them, ky është një njeri shumë kyç i gjithë kësaj ndollie, sepse ajo nuk mund ta shoqëronte me sy kunatën me 3 fëmijë që ku po shkon. Marrim tjetrën, i ka thënë që më pret vllai, do më vi vllai nga Tirana.